Ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Serbi Christopher Hill ka folur për hetimet që po zhvillojnë lidhur me sulmin terrorist ndaj policisë Kosovës në banjës të Zveçanit. Hill tha se hetimet po bëhen nga pala kosovare dhe serbe, dhe se shërbaja po vazhdon me shumë vëmendje që të sigurohet se ka përgjegjësi dhe se nuk do të përsëriten më. Është qartë se po zhvillojnë hetime, pala serbe ka thënë se do ta bëjë një hetim të plot. Të njëjtin gjë po e bën dhe pala kosovare. Mendoj se shërbaja po vazhdon më shumë vëmendje, e gjitha me qëllim që të sigurohemi se ka përgjegjësi dhe nuk përsëritet më, pra është një faktor i madh. Hill më tej ka thënë se duhet përqendrim në atë që ka ndodhur saktësisht, kush është përgjegjës, sepse e kanë bërë dhe në fund të krijojnë rrethana ku kjo mund të ndodhë më. Unë mendoj se çështja është që të përqendrohemi në atë që ka ndodhur saktësisht, kush është përgjegjës, sepse e kanë bërë dhe në fund të krijojnë rrethana ku kjo mund të mos ndodhë më. Unë mendoj se kjo përfshin shumë struktura të ndryshme. Çfarë mund të bëjë KFOR-i, kontingjenti i NATO-s në këtë drejtim, cilat aspekte të tjera duhet trajtohen, nuk është e lehtë, por mendoj se është një proces që duhet të jetë i plot, duhet të jetë i qartë për njerëzit. Dhe në fund duhet të jetë efektiv dhe të siguroj që kjo të mos ndodhë më kurrë. Drejtori i policisë së Kosovës, Kasmend Hoxha, ka thënë se nuk mund të tregojë se si janë vrarë tre pjesëtarë të grupit terrorist që kryen sulmin ndaj policisë në Banjsk më 24 shtator. Mirpo Hoxha nuk ka përjashtuar mundësinë që të njëjtin të jenë qelluar me snajper apo armë të shkurtra. Hoxha ka thënë se për momentin kjo duhet të mbahet sekret për shkak të ndjeshmërisë operacionit dhe sigurisë së personelit policor. Kjo është çështje sekrete për momentin, por mund të jenë vrarë prej armëve të shkurtra snajperi. Është ballafaqim me armë zjarri që për momentin duhet ta mbajmë sekret për shkak të ndjeshmërisë operacionit dhe punës. Hoxha tha se policia nuk ka shtënë drejtim të manastirit për jashtë perimetrit të tij. Ai tregoi se dhe ku janë gjetur trupat e terroristëve. Tre trupa janë gjetur në pozicione të ndryshme rreth objektit të manastirit. Duhet pasur parasysh se ka qenë një direktive jona për të pasur kujdes gjatë përdorimit të armëve, forcës vrejtëpruse, së pari të kemi kujdes që të mos ketë lënduar të civileve dhe personelit të manastirit që ishin brenda dhe të ketë kujdes që të mos dëmtohet manastiri si objekti trashëgimisë kulturore fetare, ka thënë Hoxha. Policët tan nuk kanë shtënë drejtim të manastirit, të shtënat janë bërë jashtë perimetrit të manastirit. Ata janë vrarë në afërsitë të manastirit, pastaj te lokalet poshtë janë qelluar, mund të ketë lëvizje, pastaj sepse në ato momente dhe mund të ketë lëvizje të personave të plagosur deri në një zonë të caktuar. Mirpo dy trupa janë gjetur në natën 24 shtator, ndërsa tjetri është gjetur të nesërmen afër manastirit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti një konferencë për media të mbajtur të premten pasdite ka folur rreth takimit në Bruxelles me peshqen europiane. Kurti ka thënë se atyre u ka kërkuar ndëshkim dhe sankcionim në Serbisë, të jetë ekstradimin e grupit terroristë Radojicic në Kosovë, ku do të përballeshin me drejtësi. Ai më tej tha se po ashtu ka ofruar në shkrim për marrëveshjen bazike dhe aneksin e orit, përfshirë dhe propozimin e peshqes europiane për të ofruar në takimin e 21 tetorit. Unë në shkrimin e marrëveshjes ofrova dhe në samitin e procesit Berlin e Tiran, ku Serbia përfaqësoi me kryeministrin e saj, refuzoi ndërkaq takimin e 21 tetorit nga emisarët amerikan dhe europian. Na është thënë se drafti për vetë menaxhim, që është sjell dhe shkruar dhe me kujdes, dhe shkronjë dhe strukturës së kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës, dhe që nëse do të nënshkruaj, aty pra shikoj që ta kontrollonte gjykata kushtetuese menjëherë, pra që gjykata kushtetuese jep vlerësimin e saj për kushtetueshmërinë ndaj këtij propozimi si përgjigje. Më tej Kurti tha se samiti i Këshillit të Evropës ishte një ngjarje dhe vendi ku do duhet të ndodhte në shkrimi, po Serbia sipas Kurtit refuzoi sërish në shkrimin, duke refuzuar dhe draftin për vetë menaxhim. Ndërsa dje para krerëve të BE-s ne ofruam përpara tyre si dëshmitarë si garantues të nënshkruhet marrëveshja bazë me gjithë aneksin e orit dhe propozimin e zbatimit të nenit shtat të marrëveshjes në lidhje me nenin 10, pra për idenë e vetë menaxhimit të shndruar në propozim, në shkrimin do të nënkuptonte pranimin e përrjedhojë dhe për zbatim, mirë për pranimin do të thotë nënshkrim, dhe vetëm nënshkrim do të thotë pranim dhe garanci për zbatim, u shpreh Kurti.